Dhe këtu kam pastaj një koleksion të realizuar dhe nga unë personalisht. Të gjithë me shumë dashuri dhe pasion, unë e bëj, është një zanat që unë do thoja kush është ajo femër që nuk do që modën ta kthejë në zanat, por unë ndjehem me fat. Bëj diçka që më pëlqen. Ky është simboli i Kolombës, që është prosperiteti, është trashëgimi i traditave, lëvizja nga një vend në tjetrin, ka shumë, shumë shenjë që janë edhe fetare, por edhe paganike. Adhuroj fibrat natyrale, që është gjëja më e mirë. Jemi në një kohë ne femra që kemi çdo gjë në gardarobë, kështu që na duhet vetëm cilësia dhe stili, eleganca, komoditeti dhe të gjithë e gjeni në koleksionin Zamira dhe Retro Avantgard. Ju garantoj që tek unë secila nga ju gjeni veten tuaj. Do jem edhe unë që do ju ndihmoj si kuratore imazhi.